Lavdë dhe falendrimet i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, salavatet, selamet, qofshin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për shëndetje tona, për familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për shokët e tij dhe për të gjithë ata të cilët do të ndjekin rrugën e Allahu Gjeleshanuhu deri ditën e gjykimit. Allahu Gjeleshanuhu në Kur'an thot, e dini të gjithë këtë ajet kuranor, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dhe ti, o Muhammed, të kemi dërgu rahmet, mëshirë për mbar botra. Edhe pse do njëherë mund të përkthejmë për mbar njerëzimin, por edhe për mbar botra. Allahu Gjeleshanuhu ka dërgu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra ndë jemi në muajn e lindjes e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ti themi një ditë fjalë për kujtimi apo festimi i lindjes e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, është një gjë që në lidh me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çdo gjë që në lidh me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ajo në lidh edhe me vahjin Allahu Gjeleshanuhu, me islamin, me sistemin islam, si atë politik të besimit, apo në përgjithsi dhe më thonë sistemi islam që ka. Pra taj, përkujtimi i lindjes e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është një gjë që është e ligjshme, lejohet, dhe këtë mund të manifestojmë në fe në format të ndryshme. Dikush e manifeston për shembull nëpërmjet përmendjes së biografisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dikush tjetër nëpërmjet shembull thur disa vargje të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe kështu më radh. Me fjalë tjera, përkujtimi i lindjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam neve na lidh edhe me historinë tonë islame. Ju të gjithë e dini se bota në kohën e sotit, domethënë i ka ato datat, po edhe krejt popujt i kanë datat të cilat janë të lidhura ngushtë me atë popull, apo me bindjet dhe me besimet e atij populli. Prandaj edhe ne si musliman, normal lindje e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam neve na lidh me shtyllat e islamit. Na rikujton neve ta kujtojm atë se si Allahu Gjeleshanu e dërgoi Muhammedin alaihi wasallam, si ishte vet, çfarë mundime pat Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, si u përballoi atyre mundimeve, si e formoi shoqërinë islame, si e formoj shtetin islam dhe kret këto, kjo do të thotë me vlut, apo lindje e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tash, të përmendim edhe diçka lidhur me këtë, Allahu Gjeleshanuhu ashtu e ka bënë njeriu që të lidhet ngushtë jo vetëm me ngjarjet, sepse Allahu Gjeleshanuhu këtu, në më një ajet kuranor, porosit Hazreti Musa, thot, wa dhekirhum bi ejamillah, o Musa, dhe obligimet që ka pas Hazreti Musa ndaj popullit të ti, ka qenë edhe tua, thot, dhe përkujtova ditët e Allahut, ditët apo ngjarjet, historinë e popullit të më pashëm, apo nimetet e Allahut Gjeleshanuhu, të cilat vë ka dhonë Allahut Gjeleshanuhu, përkujtova. Pra një për ative është, pra kjo lidhën, në fakt dhe më thërë edhe me bisetën tonë, ne bazohena edhe në ajet kuranor, kër e përkujtojmë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Apo kër i përkujtojmë gjërat të cilat kanë kalu, pra përkujtimi është një shtyllë për shtyllave të islamit, u edhe kirhom, dhe përkujtova atyre, bi e jami la, ditët, ngjarjet, ndodhit, urdhrat e Allahu Gjeleshanuhu,
apo dënimin e Allahut Xhaleshanu që u ka dhënë popullve të mëparshëm, apo në përgjithësi. Pra, ligja e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam na lidh me pejgamberin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, me vahin e Allahut Xhaleshanu. Ta përmendim një rast që më të vërtet tregon ky rast se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shumë ka fliju për ne. Edhe prandaj ne duhet vazhdimisht të jemi të lidhur, kuptohet në fillim me Allahun xhaleshanu, pastaj me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Një nat Muhammedi sallallahu alaihi wasallam hin në dhomën e Hazret Aishës. Hazret Aisha duke qepur, e dini kushtet si kanë qenë atëherë, e humbë gjelpërën. Edhe në moment hinë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam hapën derën, ndriçon më njëherë ajo dhoma e Hazret Aishës që e ka pas. Edhe më njëherë e gjenë Hazret Aisha gjelpërën ku ka prikë, ku ka ra. Hazret Aisha i thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, çfarë ndryshimi të madh ka fytyra jote ja Rasulullah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot: O Aisha, unë e ti të shoh pak si e mërzitur, çke? Thot: Ja Rasulullah, dërtet e kësaj dynjoje normal do të thon ndonjëherë batica, tre, do të thon probleme të ndryshme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i bën një lutje Hazret Aishës, i thot: O Zot, falja gabimet Aishës si ato të parat edhe të fundit, që ende nuk i ka përjetu. Falja, o Allah, fale Hazret Aishën edhe për gjërat të cilat i ka të fshehura dhe të cilat do t'i shpallë. Edhe pastaj e thot një fjalë që është shumë rëndësi, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot: Aisha, këtë lutje unë e bëj për çdo namaz, pas çdo namaz për krejt umetin. Do të thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është shumë që na ka dashur neve, i është lutur Allahu xhaleshanu për ne, edhe për ne, për çdo njërin, për ne. Ai je musliman? Lutja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të ka përfshirë edhe ti. Ne, nëse marrëm të analizojmë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesh herë në mënyrë alegorike në ka të regu, edhe vetë njeriu e ka në shpirt, në zemrën e tij atë se jo që të lidhet me ngjarjet, me besimet që i ka, po të lidhet edhe me gjërat e ngurta që ne i konsiderojmë si të ngurta. Por, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ne i ka bërë me dije se edhe ato shprehin dashurinë ndaj juve. Edhe ne shprehim dashurinë ndaj tyre. Do më thonë, na kujtojnë edhe ne i kujtojnë. Kthehet prej luftës të bukit pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. Edhe para se me hinë Medine, veç e përshkruan Muhammedi a.s. si kur Medinja po e pret Muhammedin a.s. i bën pritje për Ameri s.a.s. dhe thot: Hadhihi Taba, kjo është e Tabja, do më thonë Medina, qyteti Medine. Thot: Dhe këtu është edhe kodra e Uhudit, ju hibbuna wa nu hibbuhu, ajo neve na don dhe ne e duam atë. Të thonë të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se edhe ne e duam, në rregull, e kuptojmë këtë se e përjetojmë një gjë të tillë, ndaj vend lindjes ki e domethënë lidhshmëri i madh, të lidhin gjërat e ndryshme, lindja edhe në përgjithësi. Ama të thotë Muhammedi alajhi wasallam yuhibbuna, ajo neve na don. Nuk e ka thonë më kotë për jamën e sallallahu sallam me gjotë të tjilë. Pra ju hibbuna, nisoj si Allahu Xhaleshanu e ka bëhë të ne, në përmjet shpirtit,
në përmjet shpirtit, që ne pastaj të mund të duhena, apo të tregojmë për shembull dashurinë dhe të tjerëve e të ngjashme, njashtu edhe gjërave që ekzistojnë në këtë botë, pra me do kodra si kodër, në më thonë, ka ndjenjë, edhe me të cilën ne nuk e di, nuk e njohë, se dim si është ajo. Si në ka pajis neve me një gjëtë të tilë, njashtu edhe ato i ka pajis, ma që ne nuk kina mundësi të ndjenjë, por për e meri së rëllosëm në tregon se ato në duan neve në përmet asaj që ja ka mundësu Allahu të lëshanu të në doj edhe të frigohet Allahu dhe t'i bëj sesh dhe Allahu. A nuk ka jetë kuranore ku thuet se walillahi jes gjudu man fi semawat wa man fi lart dhe Allahu i përulen i bëj sesh dhe që ka në tjetën e to. Pra pse Muhammedi a.s. një gjënë të tjilë në e tregon? Në tregon që ne ta kuptojmë se edhe sendet, edhe çdo gjë, do më thonë, lidhët me ne. Lidhët çdo gjë me ne dhe ne u kena hak atyre. Dhe duhet t'i përkujtojmë ato. Para me doni, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam një ditë për ditët muslimi e transmeton, a ditë sa i, thot, ka një gur në Mek, i cili mu më përshëndete edhe pa mos qenë pengaber, që gjoni, si e kanë djeja, aj, e kanë djej, ma që Allahu të rëshanu ja mundëson qdo krijese në atë formën që e ka caktu Allahu të rëshanu, ne nuk i na njohuri për atë gjë, a më kresore, për amere sëllallove sëllë nga të regon se, unë e thot e di, edhe Allah e di ku është ai gurin Meke, i cili, kur ka lojsh apran ti, e ndë për më konë për nga merë, a i mu për përshëndet. A e mu më përshëndete. Pra, atë që dusha të themë në përgjësi, do më thonë, qdo gjë që të lidh, të rikujton, qoftë ajo bindja që e ke dhe Allahu Gjeleshanu, apo ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, apo ndaj shariatit Allahu Gjeleshanu, dhe është një datë për shembull që të rikujton një gjë të tillë, ti lirisht mund të rikujtojsh apo të ngjallësh ata në forma të cilat nuk jenë të ndaluara. Në forma të cilat nuk jenë të ndaluara, lirisht do më thënë mund të kujtojsh edhe të manifestojsh atë dhe nuk ka asnjë farë problemi. Prandaj edhe ju e dini datat histori apo datimet e ndryshme të popullëve ekzistojnë për çfarë? Që të tregojnë për dinitetin dhe të dëshmojnë për të arritura për shembull aty populli apo të ngjashme. Pra inshallah Allahu xhanu na bën për atyre që mundohemi të kuptojmë gjërat ashtu si duhet dhe të na bëj për atyre që ta ndjekim rrugën Allahu xhanu deri ditën e gjykimit në mënyrë dhe më thënë të drejt. Ela in ahsana kalamu, ablagha an-nizam, kalamu Allahi, al-Malik, al-Aziz, al-Mannan.